Po shëndetit gjithve, unë jam Roberto Jeci, trajneri kondicional i ekipit Hapoel Jerusalem. Fillimisht dua të falenderoj Arbenin që ma ka dhënë shansin që të ndaj disa nga njohuritë e mia me ju sot. Fillimisht do të flas pak për vete, unë me këtë punë merrem 13 vjetë, shumicën pjesën më të madhe të karrierës sime kam kaluar me ekipet e kategorive të reja në Itali, fillimisht në Akademinë Stella Azzurra, më pas edhe në Akademinë Moncalieri, kam punuar edhe me ekipet profesionale në Itali, si që janë Veroli dhe Verona. Në vitin 2018 kam qenë trajneri kondicional i ekipit kombëtar U18 të Italisë, kurse që nga viti 2018 jam trajner kondicional i Hapoelit të Jerusalemit. Fillimisht do t'ju jap disa prej ideve se si duket të menduarit tim para se të filloj sezoni, pra para se të fillojmë përgatitjet para sezonale. Ajo që duhet të dimë është cilët janë lojtarët e ri dhe cilët janë lojtarët me të cilët është vazhduar kontrata, pra janë lojtarët e cilët mbesin e klub. Kur kemi të bëjmë me lojtarët e ri, gjithnjë i rekomandoj ekipit që të ua dërgoj atyre një pyetësor. Edhe po ashtu kërkoj informata nga ta, nga së paku tre trajnerët e fundit që i kam pas. Pra fillimisht kërkoj të di a kam pasur edhe lëndime, a kam pas problemet të cilat i bardhën, dhe më pas kërkoj të jap ndihmën ato drejtimin. Sa i përket lojtarëve që kthehen në ekip me të cilët është vazhduar kontrata, pra bëhet pjesë e programit që t'i gjejmë dobësitë e tyre dhe aty ku mund të përmirësojmë ato dobësi. Për shkak se kërkojmë që pjesa parasezonale të jetë sa më e shkurtër. Mirë, po që pjesa parasezonale të jetë e shkurtër, ne duhet të jemi të sigurt që lojtarët tanë gjatë verës megjithatë punojnë diçka, por nuk mund ta kenë krejt verën pushim. Sidomos disa prej lojtarëve me të cilët kemi punuar më herët, shumica e lojtarëve tanë posaçërisht lojtarë të huaj preferojnë që në kur kthehen në shtëpi të punojnë pak edhe të ushtrojnë me shokët e tyre, mirë po ne të gjithë duhet të sigurohemi që jemi në kontakt me ta, që ata e dinë çka janë duke bërë edhe e kanë situatën e tyre pak a shumë në kontroll. Pak a shumë para fillimit të sezonit të ri duhet të dim a kemi trajnerin kryesor të ri, apo kemi trajner i cili e vazhdon kontratën. Pra nëse është trajneri ekzistues, atëherë pak a shumë e kemi filozofinë e tij të njohur, edhe vazhdojmë në fillim të sezonit aty ku e kemi lënë sezonin e kaluar, edhe nuk ka shumë gjëra të reja. Mirë, por nëse kemi trajneri cili është i ri, atë duhet që të sigurohemi që ta dimë mirë se çka kërkon ai nga trajneri i forcës dhe kondicionit, cila është filozofia e tij e punës dhe si mund ta organizojmë punën para sezonale. Pra, me njerë si të mbrim në klub në mbledhën e parë, duhet të organizuar takim me ekipin e performansës, atë ekip zakonisht përbëhet nga trajneri i kondicionit dhe forcës. Nëse keni ndims të trajnerit të kondicionit dhe forcës, është mirë që t'jenë edhe ata aty, më pas takimi me fizioterapeut, me mjek edhe me njerin për ndims trajnerve, dhe më pas në këtë mbledhje caktohen rolet e secilit, kurse çka duhet bëjë, dhe kjo ka të bëjë jo vetëm me treningun kondicional, por edhe me parandalim të lëndimeve, dhe ta dini që ju jeni ata që e vendosni tonin, ju jeni ata që e vendosni parimet kryesore të treningut parasezonal. Para se të filloj treningu parasezonal, gjithnjë insistoni që të keni pajisjet reja. Pra varësisht nga buxheti, duhet të bleni pajisje dhe duhet të bleni edhe teknologji të reja. Nëse nuk keni shumë para, mos bleni gjërat të cilat duken bukur, por nuk mund t'ju hynë në punë për të monitoruar ngarkesën e lojtarëve. Për shembull, nëse nuk kemi pesha, nuk ka nevojë të blejmë pajisje shumë të shtrajta për ta monitoruar formën e tyre. Para të fillimit të treningut parasezonal, çka duhet të raportoni, pra duhet së paku 5 ditë para fillimit të përgatitjeve ose treningut parasezonal, dhe duhet së paku 5 ditë më herët të arrini në klub,
kurse së paku një javë, ma herë duhet të arrini nëse i shkoni në një qytet të ri. Kjo nuk do të thotë që duhet veshëni si turist edhe cilëni si turist nëse shkoni në një qytet të ri, por me gjithatë duhet të dini ku janë supermarketet, ku janë restorane, duhet të njoftoni me antarët e personelit të ekipit, duhet pak ta vizitoni qytetin edhe t'i dini pro vendet që ju duhen. Pra si fillon programimi i përgatitjeve ose treningut para sezonal, duhet fillimisht i gjejmë të dhënat për lojtar, pra të gjitha të dhënat që i kemi mbledh nga pytësort që ju dërguam lojtarve për të cilët folja më herët. Pra, ne duhet të dim se cilat janë lëndimet e tyre para prake, cili është kapaciteti dhe gjendja e tyre e lëvizshmërisë, edhe po ashtu duhet të dim cilat janë qëllimet specifike, sepse se cili lojtar mund të ketë qëllime specifike, ose edhe klubi mund të ketë qëllime specifike për një lojtar. Pra, ne duhet t'i dim të gjitha këto informata. Si mbledhim informatat për lëndimet para prake, duhet me njëherë si të nënshkruajmë lojtarin, me njëherë të bëjmë telefonat, i thrasim në telefon së paku tre trenerat e fundit kondicional të cilë kam punu me lojtar, më pas t'u dërgojmë atyre një pytësor lojtarve dhe më pas të shkruajmë një raport për të gjithë antarët e shtapit teknik. Dhe një prej raporteve që unë zakonisht të bëj është raporti para sezonal, pra raporti i përgatitjeve, ku unë i shpjegoj të gjitha testimet që i kam bërë me këtë lojtar edhe të dhëna që i kam bledhe dhe ato ja para qes shtapit teknik. Diçka tjetër që duhet të vendosim edhe këto e vendosim bashkë me ndihmë trajnerin është se si ta menaxhojmë në ngarkesën e lojtarëve. Ka shumë mënyra të ndryshme se si menaxhohet në ngarkesa, edhe kemi mjete të ndryshme për këtë punë. Unë zakonisht e përdori një pyetësor të mirëqenjes, edhe zakonisht lojtarë të i pyetë cili ka qenë disponimi prej 1-5, cila ka qenë lodhja, cila ka qenë ejtja e muskujve, edhe cili ka qenë stresi. Pra këta 4 faktorë i bëj pjesë të vlerësimit, kurse më pas e kemi edhe vlerësimin e ngarkesës fizike, së lodhjes fizike, edhe këto e parasysh në një shkallë. Këto zakonisht e përdori gjatë përgatitjeve para sezonale, por edhe gjatë sezonit. Pra çka është kjo RPE, Rating of Perceived Exertion, pra vlerësimi i lodhjes, i perceptimit të lodhjes, edhe zakonisht ajo që bëj është shkoj tek lojtarët edhe i pyes sa i rëndë është ky trening për ty, edhe ai më jep një numër, edhe unë këto i vendosi në një fletore edhe shkoj duke i mbledhur të dhënat që më japin lojtarët. Edhe këto pytje i bëj në baza ditore, edhe kjo më pas më shërben për të vlerësuar ngarkesën e lojtarëve. Një mjet tjetër për të vlerësuar ngarkesën e lojtarëve, ngarkesën e brendshme, është monitorimi i pulsit i punës së zemrës, edhe pse lojtarët nuk e preferojnë fort që të luajnë me këtë pajisje në gjoksin e tyre, me që nuk janë komod lojtarët hiç me këtë punë. Këto e përdori vetëm 6 javë të para të përgatitjive, 6 javë të para sezonit, edhe më pas gjatë sezonit e përdori vetëm tek lojtarë të cilët janë të lënduar dhe janë duke u kthyer në trening për ta monitoruar zemrën e tyre ose punën e zemrës së tyre. Gjatë monitorimit të pulsit të zemrës ose punës së zemrës, atëherë për mua është interesant të shoh se sa kohë i duhet zemrës për tu rekuperuar. Pra nëse po luajmë 5-5, me njëherë si të përfundoj loja 5-5 ose si të ketë pauzë nëse lojtarët tanë shkojnë në pauzë për të pi ujë, atëherë ajo që për mua është interesante të shoh është si mund të rikuperohet zemra e lojtarëve. Pra nëse ata janë në gjendje të rikuperojnë diku 30 rrahuna për minutë, atëherë e di që janë në formë të mirë, dhe nëse ata po i rekuperojnë më pak se sa 30 rrahura të zemrës për minutë, atëherë e di që nuk janë në formë të mirë. Kjo është fort mënyrë e thjeshtë, por është efektive për ta pa në bazë të rrahurave të zemrës se cili lojtar ku është për ka forma fizike.
si e monitorojmë në ngarkesën e jashtme, pra gjatë treningut, thjesht e monitorojmë në bazë të kohës gjatjes treningut. Kjo është shumë lehtë. Edhe krejt që ka na duhet është një kronometer, thjesht duhet ta monitorojmë kohës gjatjen e treningut në total dhe të stërvitjeve brenda treningut dhe më pas këto të dhëna i kombinojmë me të dhëna tjera dhe gjejmë cili është niveli i kondicionit të lojtarve, edhe kuptohet kemi të bëjmë edhe me numrin të total të peshave të ngritura, pra që është pesha totale herë përsëritjet herë serit se cilit trening me pesha. Pra, para sezonit, këto janë qëllimet e përgjithshme. Shumica janë të rëndësishme për trajnerin e forcës dhe kondicionit, por gjatë para sezonit, trajneri kondicional ka shumë rëndësi dhe duhet të vijë theksi veçanti punës fizike dhe ngarkesave fizike të basketbolistëve. Pra qëllimi i parë gjithnjë është përmirësimi i lëvizshmërisë. Kjo gjithnjë duhet të jetë qëllimi i parë dhe më i rëndësishëm para sezonal. Pra ne kërkojmë që treningu para sezonal përgatitjet të jenë të suksesshme, të jenë pa lëndime. Dhe gjithnjë dëshirojmë që lojtarët tanë të mund të ushtrojnë më pas në çdo trening edhe gjatë sezonit. Ajo, qëllimi dytë është përmirësimi ose qëndrueshmëria bazike aerobe dhe në aerobe. Pra, para se lojtarë të fillojnë të dalin 5-5 dhe të luajnë në maksimum të kondicionit, ne duhet sigurohemi që ata kanë përgatitje të qëndrueshmërisë bazike, aerobe dhe në aerobe, hipertrofia dhe kompozimi dhe përbërja e trupit, pra kërkojmë që të rrisim masën muskulore, edhe puna me pesha ju mundëson që të rrisin muskujt ose hipertrofi dhe njëkohësisht bëhet më pas edhe përmirësimi i përbërjes trupore, pra rritet përqindja muskujve dhe bjen përqindja e yndyrës në vjamit në trup. Nëse lojtarët vinë me disa kilogram tepër edhe kanë pak më shumë vjam në trup, atë ne kërkojmë që ta ulim përqindjen e vjamit dhe ta rrisim përqindjen e muskujve, duhet të përmirësojmë forcën dhe fuqinë dhe më pas qëndrueshmërinë specifike. Pasi kemi punu pak në treningun bazik, atëherë duhet punu edhe në qëndrueshmëri specifike dhe kuptohet në fund vijnë edhe shkallësitë basketbollistike dhe taktika. Kjo është punë për ndihmës trajnerët dhe trajnerin, por këto janë gjëra shumë të rëndësishme për para se sezonit. Disa prej rregullave të përgjithshme, siç do t'i shpjegoj edhe më vonë, kam qejf që treningu përgatitjet para sezonale të zgjasin 6 javë dhe këto e ndajnë në 3 faza. Faza e parë ka të bëjë me rritjen e vëllimit të përgjithshëm të punës, faza e dytë ka të bëjë me rritjen e intensitetit dhe faza e tretë ka të bëjë me mbajtje të intensitetit të lartë për zvoglim të vëllimit të punës. Pra, sado që zvogluat treningu kondicional përka vëllimi, atër shkon të kjo rrit treningu basketbolistik, pra nga vëllimi, edhe për këto besoj që bashkëpunimi me trajner është shumë i rëndësishëm. Në fillim, para fillimit të sezonit, duhet të integrojmë edhe kërkesat fizike dhe mentale bashkë me kërkesat e trajnerit dhe filozofinë e krye trajnerit, duke e mbajtur ngarkesën në mënyrë optimale. Kjo është shumë punë e vështirë, për shkak se para sezonit ne gjithnjë kërkojmë që ngarkesa në trening të jetë optimale. Për shkak se posaçërisht gjatë 3 ose 4 javëve të para, kur vëllimi i treningut është shumë i lartë, ka mundësi që të psojmë lëndime dhe nëse nuk e planifikojmë në mënyrë të përsosur përgatitjen para sezonale, ne duhet që të kemi kujdes nga lëndimet, pra duhet të kërkojmë mbi ngarkesë me trening, por duke kërkuar me adaptime të cilat janë afatgjate. Pra, nëse shkojmë duke ngarku treningun, atëherë duhet që këto adaptime të zgjasin tek lojtar 3, 4, 5 ose 6 muaj që të jenë të gatshëm për krejt sezonin. Çka nuk kuptojmë me adaptime afatgjate, pra për shembull, nëse i kemi 2 treninga në ditë, gjatë sezonit asnjëherë si kemi 2 treninga në ditë, por ky është para sezonit është koha kur ka nevojë për 2 treninga në ditë.
Gjatë sezonit asnjëherë nuk e praktikoj këtë, por para sezonit duhet të ndodhë, dhe kjo, ajo që ka bënë është që kemi ma shumë vëllim të treningut brenda ditës, edhe kjo na mundëson që nëse dëshirojmë diçka të punojmë me lojtarë, atëherë ndojmë në dy treningat të ndryshëm, edhe nuk e ngarkojmë një trening shumë, që para sezonit është e mirë, po ashtu ka nevoj që muskujt njëjet, edhe tendonet, edhe tetivat të mësohen pak me ngarkesa në punë dhe para sezonit kjo është e rëndësishme. Pra, po ashtu duhet ditur disa karakteristika të sportit, që një basketbolist brenda në linë ndeshje e vrapon 2-5 km. Edhe distanca kur metabolizmi është i lartë është nërmjet 5-15%. Të kësaj distancë që vrapohet. Pra veç 5-15% basketbolista ton do të kenë sprint, ndrim të shpejt të drejtimit ose shkëputje. Pra 5-15% është intensiteti lartë, pra basketbolistët 70-80% të kohës i kalojnë në pjesë të ngadalshme ose vrapim të ngadalshëm, shpejtësia maksimale është 19-29 km në orë për basketbollist, kurse për shpejtimi më i madh është 4-6 metra për sekondën katror. Për të pasur adaptime avatgjate, këto gjëra duhet të dihen. Ajo që ne duhet duhet i përgatisim lojtarët që të mund të luajnë shumë ndeshje brenda një periudhe të gjatë sezonit. Dhe kjo varet fillimisht nga pozita, për shkak se ne e dimë që secili lojtar ka lëvizje të ndryshme në fush, pra për shembull beku i cili duhet të ndryshoj vazhdimisht drejtimin e vrapimit edhe shpejtësinë, atëherë qendra nuk ka nevojë shumë të bëjnë ndryshim të drejtimit, vrapimit edhe shpejtësisë, por ka nevojë të shtyhet, të bëj box out edhe të vendoset shumë afuqishëm në pozitën e tij. Faktori i dytë ka të bëjë me historinë edhe me moshën e lojtarit. Pra nëse kemi pas lëndime ose varësisht prej moshës së lojtarit, nëse kemi lojtarë të ri, për shembull, e dim që me të mund të bëjmë gati çka të dojmë, gati çka të na bjen men. Nëse kemi lojtarë pak ma të vjetër, edhe duhet ta kthejmë në kondicion, atëherë mund të përdorim edhe në basit trening, për shembull, me biciklet, para se sa treningut në fush, varësisht për situatës e tip. Po ashtu duhet ditur edhe sa një lojtari e njeh treningun kondicional, a kemi nevoj që tu amësojmë atyre ushtrimet, a ka ushtrimet që nuk i kam bërë ma herët. Edhe këto duhet pas parasysh nëse lojtari nuk ka shumë njohuri për trening kondicional dhe duhet të amësojmë ushtrimet që i bëm për herë të parë, është faktor që duhet ditur. Po ashtu duhet pasur parasysh çka ka punu gjatë pushimit, edhe gjatë dy javëve të para duhet ta dim sakt çka ka punuar gjatë pushimit dhe me çfarë forme po vjen në përgatitje dhe kuptohet më pas është filozofia e trajnerit. Pra nëse kemi trajneri i cili është shumë kërkues në treningun e tij, ndoshta në pjesën taktike, atë duhet pak ta ngadalsojmë pjesën kondicionale. Mirë po nëse kemi trajner i cili për shembull shumë preferon që të punohet jashtë fushës, pra të punohet në teori të basketbollit, punon me lojtarë në pjesën teorike, atëherë ne duhet që ti japim fort pjesës me trening kondicional. Pra këto janë gjërat e cila duhet ti dim edhe ti kemi në konsiderat. Po ashtu duhet ta mbajmë në mend që shumica e ndeshjes pra zhvillohet në intensitet të ultë dhe intensitet të mesëm. Mirë po suksesi përcaktohet nga aksionet e intensitetit të lartë. Këto janë disa prej shembujt që dua të ndaj me ju. Ja si që po e shikni këtu, shumica e lojtarëve thjesht janë në tempo të joggingut ose gati që asë që levizin, janë levizjet shkurta dhe lojtari me top bën pak levizje me intensitet të lartë dhe ato janë ato që kanë funksionim. Ja, shikoni edhe kjo është një shembull ku lojtarët Euroligës shumica janë gati në jogging dhe disa prej tyre asë janë të leviz. Mirë po, për një herë ka një shpërthim të aktivitetit, një lojtar shkon në intensitet shumë të lartë. Këto janë shembuj
Të tjerë, kjo nga NBA e njëjta gjë, po është shumica lojtarëve si janë duke lëviz. Edhe me njëre kemi një aktivitet të intensitetit të lartë edhe rezultat me shënim. Gjatë pjesës para sezonale duhet të punojmë edhe në kondit kapacitetin aerob. Kapaciteti aerob është shumë i domosdoshëm kur ka nevoj për përsëritje të veprimeve të intensitetit të lartë. Edhe kur e përdorim këta, e përdorim kur kemi nevoj të rekuperohemi pra. Kapaciteti aerob na hyn punë kur e kemi një sprint të shkurt. Edhe shumë të shpejt, pra kur i kemi 3-4 sprinta me pauza shkurta, atëherë kapaciteti aerob na hyn në funksion. Kuptojni që basketbolli është sport i intervaleve, pra kemi sprint, ecje, prap sprint. Edhe duhet të rekuperohemi gjatë fazave të cilat janë më të shkurta se sa 30 sekonda. Pra faza e rekuperimit është 30 sekonda dhe më e shkurtër për shkak se asnjëherë në ndeshjet basketbollit s'kemi pushim më shumë se sa 30 sekonda, edhe pas një veprimi të intensitetit të lartë kemi 30 sekonda për të rekuperuar. Pra, basketbolli është sport i intervaleve të shkurtë, kështu që fuqia neuromuskulare edhe sistemi kardiorespirator kanë shumë rëndësi edhe luajnë në rol shumë të madhë në prodhimin dhe harxhimin e energjisë. Dhe këto gjëra po i përmendi tani për shkak se edhe para fillimit të sezonit, por edhe gjatë sezonit, lojtarët duhet të kenë kondicion kardiorespirator, pra kondicion të zemrës dhe mushkrive, por edhe të kenë fuqi nervore edhe muskulare. Edhe kuptojnë që gjatë sezonit pjesa kondicionale zhvillohet gjatë basketbolit, pra gjatë treningut të ndeshjeve, të treningut të basketbolit, kurse trenerët kondicional janë ata që përkujtesin për zhvillim të forcës gjatë sezonit, pra jo domosdoshmërisht të kondicionit. Sa i përket fuqisë, thjesht ajo që duhet të dim është që fuqia është forca herë shpejtësia. Pra, për të zhvillu fuqin, na duhet që të punojmë më shumë ushtrime në të njëjtën kohë, kurse duhet të bëjmë të njëjtën punë në më pak kohë. Pra, sa më shumë e rrisim kërkesën për energji, aq më lirë kushtimisht na kushton energjia. Pra, nëse na duhet një sasi e caktuar energjisë për të kërcyer, për të shkëputur ose për të ndru drejtimin, atëherë sa më pak energji na kushton që t'i bëjmë këto veprime të intensitetit të lartë, aq më shumë këso veprime mund të bëjmë në fushë dhe kjo na siguron më shumë minuta në teren. Edhe këtu duhet ta kuptojmë që forca ka rol të shkëlqyeshëm, kur rol shumë të madh kur flasim për kondicion edhe për kondicion specifik të basketbolit. Dilema e madhe e treningut para sezonal është si të kombinojmë shpejtësinë, agilitetin, qëndrueshmërinë, punën e përsëritjes me qëndrueshmëri dhe kuptohet taktikën. Kërkesat taktike të basketbollit, edhe kjo është krejt shkallëzimi për të qenë trajneri suksesshëm kondicional dhe për të ndërtuar program të përgatitjeve para sezonale. Si e bëjmë planifikimin e treningut kondicional? Janë disa gjëra që duhet t'i dimë dhe t'i vendosim. E para është cila është ku do të ushtrojmë. A do të ushtrojmë në shtëpi, a do të ushtrojmë në sallë, a do të ushtrojmë aty ku i zhvillojmë ndeshjet, pra duhet ta dimë ku ushtrojmë. E dyta është, a do të kemi përgatitje, a do të kemi tubim përgatitor, nëse po ku duhet ta mbledhim ekipin, ku duhet ta tubojmë. Pra për shembull, nëse e tubojmë jashtë shtetit, ose diku jashtë, atëherë është mirë që ta thrasim trajnerin e vendit një koqirë që ta di ma kemi atje fitness, a kemi punë me pesha, a kemi bazen, a kemi kushtet optimale, për shkak se duhet ta dini këtë maherë. Dhe jo kur të mbrini atje ta shikoni a keni bazen, a keni fitness, a keni gjëra të ngjashme. Edhe më pas ajo që duhet dini është numri i stërvitjeve. Pra duhet ta dini edhe sa ka stërvitje të basketbollit, sa ka stërvitje të kondicionit dhe sa ka stërvitje me pesha. Edhe këtë punë e vendosni bashkë me kryetrajnerit, pra kryetrajneri duhet të
E përcaktoj edhe kohëzgjatin e treningut, më pas edhe ngarkesën, dhe ajo që ka duhet të dini është numërin e ndeshjeve parasezonale, numërin e ndeshjeve përgatitore, edhe duhet të vendosim sot ditë pushim, duhet të japim lojtarëve gjatë përgatitjeve, edhe kur të japim ato ditë pushim. Treningu parasezonal, përgatitjet parasezonale duhet të zgjasin në tri faza. Faza e parë është dy javë të parë, faza e mbushjes. Faza e dytë është java 3 dhe 4 intensifikimi. Kurse faza e tretë është tapingu ose zvoglimi i intensitetit. Si e bëjmë planin, atëherë fillimisht ideat i ndajmë bashkë me kryetrajnerin. Flasim me të se cilat janë idet tona, duhet ta dim numrin e ndeshjeve miqësore përgatitore, ta ndajmë në tri faza. Edhe me këto ja japim kryetrajnerit. Në tri ditët e para s'kemi kontakt hiç. Në tri ditët e para e di që asnjë prej lojtarëve s'janë hiç të gatshëm. Edhe ne duhet të japim stafit disa ditë që ta kuptojnë se cilët lojtar janë të gatshëm për të vazhdu me trening, edhe cilët lojtar nuk janë hiç të gatshëm. Edhe duhet të bëjnë diçka tjetër. Vetëm pas ditës së 5 ose të 6 fillojmë të punojmë në mbrojtje. Kjo nuk i bjen që na nuk punojmë në mbrojtje ose s'luajmë mbrojtje. Mirë po, fillimisht fillojmë që të insistojmë në treningat defensiv në qëndrim, në stance ose në ushtrime specifike për mbrojtje, veç pas 5 ose ditë ose 6. Pse ndodh kjo? Për shkak se mbajtja e qëndrimit basketbolistik është shumë kërkuese, ngarkon trupin, edhe shumica lojtarëve janë të gatshëm. Po ashtu shumica e lëvizjeve në stërvitje për mbrojtje janë lëvizje ansore, edhe shumica e lojtarëve janë të gatshëm që prej ditës së parë të punojnë në lëvizje ansore ose shpejtësi ansore, edhe shumë lehtë mund të ndodhë që të kemi lëndime të lojtarëve. Po ashtu, nëse koncentruemi në mbrojtje herët, do të arrisim stresin edhe fizik edhe mental të lojtarëve. Sa i përket forcës dhe fuqis janë tri faza. Faza e parë është fazat e përgatitjes së përgjithshme. Edhe në këto faza unë ma shumë koncentruam në mësim. Dëshiroj që lojtarët të mësojnë të gjitha levizit. Faza e dytë është zhvillimi i forcës. Edhe faza e tretë është zhvillimi i fuqisë. Këto janë ngarkesat. Pra do t'ju jap një tabelë se si është dukur treningu i jonë përgatitjet para sezonale. Këto janë dy javë të para, pra si po shihni vëllimi i punës është shumë i lartë edhe në javën e parë dhe në javën e dytë, por kërkojmë që gjatë javës ta ngrisim. Pra, po shihni që në treningun e tretë ka pas basketbol edhe atë vetëm me gjysmë kontakti, kurse në ditën e katërt ka pas basketbol me full kontakt, kurse tek në ditën e pestë kemi fillu pak të ushtrojmë mbrojtje. Ndeshja e parë miqësore parasezonale është pas 10 ditëve. Kjo është se si janë nda treningu me pesha për gjatë 10 ditëve të para, po shihni që 2 ditë ka pasur trening, 4 ditë ka pasur trening ka 2 herë në ditë, ka pasur trening kondicional, trening me pesha në ditë, në javën e parë 2 treninga me pesha, më pas në javën e dytë ka pasur 4. Çka ndodh në ditën e parë? Në ditën e parë fillimisht bëhen testet. Pra kërkohet masa trupore bashkë me nutricionistin. Testohet edhe gjatësia e lojtarëve dhe gjerësia e durve. Edhe matet edhe zgjerimi edhe matët edhe përqindja e dhjamit në trup, mirë për njëkosisht në bazë të matjeve përcaktojmë edhe nëse ka pas lëndime ose probleme ose
deformitete ose të ejtura. Ajo që përdori si testim para fillimit sezonit është testi që njët si FMS, kjo është një test i lehtë që më jep informata se si lojtari mund të lëvizë dhe me njerë si ta bëj këtë test dhe di cilat janë kufizimet e këti lojtarve. Edhe e kom një fariteje se qka mund të bëj ai në trening me pesha ose qka nuk mund të bëj. Edhe më pas e jam në gjendje që të organizoj të gjitha përmirësimet për secilin e lojtar, po ashtu e bëj edhe një farë vlerësimi analitik të aftësive të ti. Diçka tjetër që bëj është testi i fuqis, pra kërkojmë në shkëputje me një këmbë dhe shkëputje nga pozita e skuotit, pozita e uljes cuc, edhe më pas e shoh teknikën e tij se si shkëputet edhe se si atërën në tokë. Pra ajo që kërkoj është ose nga lëvizja, nga shkëputja prej lëvizjes kundërt, ose shkëputja prej uljes cuc. Thjesht kërkoj, nuk më intereson sa lart mund të kërcej, po më intereson më shumë teknika se si kërcen edhe si atërën. Po ashtu kërkojmë që të kemi edhe disa matje që bëhen nëpërmjet testit të gjakut, të cilët e bëjnë nutricionisti edhe mjekun. Në ditën e dytë, atëherë bëjmë pak test të agilitetit, test vijave edhe testin jo, pra duhet të shohë se sa lojtarët janë në gjendje të sprintojnë dhe të androjnë drejtimin e vrapimit, edhe i vlerësoj të dyja këto gjëra, edhe lëvizshmërinë edhe kondicionin, edhe këtu i kushtohet rëndësi kësaj HRR, pra rekuperimit të zemrës. Edhe thash më herët, nëse lojtarët pas jo testit janë në gjendje që t'i rekuperojnë 30 rraurat të zemrës për 1 minutë, e di që janë në kondicion të mirë. Sa ma larkë që është nga numri 30 rraurat të zemrës për minutë lojtari për t'u rekuperu, e di që është në kondicion të keqë ma të keqë. Pra, në dy ditët e para ka basketbol pa kontakt në ditën e tretë ka vetëm gjysma treningut me kontakt, kurse e prej ditës së pesë veç fillojmë të luajmë basketbol 5-5 me kontakt të plot. Këto janë disa prej ultrafyzëve që duhet që trajneri kondicional t'ja jap kryet trajnerit, pra nuk dëshirojmë që aksionet të zgjasin ma shumë se 30-40 sekunda, ose veprimet ose ushtrimet ma shumë se 30-40 sekunda. Deri në fund të javës së parë duhet ushtrimet të na zgjasin 45-50 sekunda, pra nëse dëshirojmë që të kemi diçka trening në gjys fushës 5-5 ose trening në krejt fushën, këto zgjasin 45-50 sekunda, kurse tek në javën e dytë fillojmë të luajmë ndeshje të shkurta. Edhe gjithnjë kërkoj që përpjestimin nërmjet punës dhe pushimit të mbaj shumë të ullët. Janë tri format të kondicionit bazik, është tri forma të kondicionit bazik të cilat i mbajmë lojtarët tonë. Ajo fillimisht mund të bëhet në përmjet biciklizmit, më pas në përmjet vrapimit dhe në përmjet lundrimit. Sa i përket fazës parë, në fazën 1 dhe 2 nuk kemi shumë ndrim të drejtimit dhe pjesa jashtë sezonit është ngjashme me pjesën e para sezonit në fillim, kështu që kjo mund të bëhet edhe jashtë në ambient jashtë, në përshkak se dim që lojtarët 10 muaj do të jenë në sallë, nëse fazën e treningut bazik mund ta bëjmë jashtë sallës, mund të bëhet edhe jashtë. Mirë, po kjo varet prej nevojave të lojtarëve, sepse ka lojtarë që ju duhet ma shumë punë kondicion bazik. Kondicioni bazik kemi të nevoj të punem në këto aspekte, në aspektin aerob, në aspektin anaerob laktik dhe në aspektin anaerob alaktik. E mirë pun nga njëherë për se cilin trening. Fitnessi aerob ka të bëj me rekuperim nga aktivitetet e intensitetet lartë, po saqërisht kur kemi sprintet shumëta edhe periudhë të shkurtër të rekuperimit, po ashtu punohet edhe me biciklet. Kjo është e mirë se punon e kapacitetin aerob edhe nuk ngarkohen nyjet. Unë e preferoj këto nëse kam një lojtari cili është duke u rekuperuar nga lëndimi,
ose në nëse kam lejtar që nuk i njoh edhe nuk du që t'ja ungarkoj shumë njët posaqërisht në fillim. Po ashtu kondicioni mix është shumë i rëndësishëm, pra kur punohet në kondicion aerob dhe anaerob, kjo është pak ma në gjashme me ndeshin, por ne sigurume që intenzitetit je pak ma jollë, për shembull kjo është një ushtrim që i them tre këndshi, pra vrapohet me intenzitet të ndryshëm. Pra ka 5-60 sprint me 60%, më pas është jog, më pas ecje, më pas edhe një sprint që është 80-90%, edhe kjo përsëritet. Edhe zgjat 15 deri në 40 minuta, më pas kondicioni anaerob bazik posaçërisht gjatë javës së dytë të fazës. Por pra pak trening glikolitik, trening me intervale të shkurtra, thjesht është kohë kur kërkohet që të mbahet 1-1 për pjestimi i punës dhe pushimit. Në fazën parë, po ashtu është faza e mbushjes, ajo që duhet të dimë është pozita e lojtarit, pastaj është historia e lojtarit, edhe historia e lojtarit në trening të forces. Pra nëse lojtari ka pas lëndime, cilat janë ato lëndime? Edhe duhet të dim, a ka ky lojtar njohuri të punës me pesha, apo duhet të punoj me të duke i amësu disa për ushtrimeve të forcës që i përdorim, po sa që është në këtë fazë në mënyrë që treningu i forcës të jetë optimal, ne duhet t'i ngarkojmë muskujt dhe tetivat, mirë po jemi duke kërku që t'i adaptojmë, pra kërkojmë adaptime. Në fazën e parë, pra kërkohet rritja e masës muskulore, hipertrofia e masës muskulore, ne kërkojmë që lojtarë të kejmë ma shumë muskuj të cilin mund të apërdorin në mënyrë që të mund të kenë ma shumë forcë dhe fuqi. Gjatë sezonit, hipertrofia është rezultat direkt i treningu të forcës, që edhe kjo është arsyja pse në dy javët e para kjo është fokusin kryesor. Në fazën një, po ashtu kërkoj që të ketë edhe ngritje pra brenda me ekip, pra e para kur krejt ekipi është duke punu në trening me pesha, edhe përmirësohet atmosfera në ekip, edhe bën disa prej ushtrimeve bazike, ushtrimeve themelore, mirë po njëkohësisht krijon edhe këto çarqet e ushtrimeve, pra kur lojtarët i bëjnë disa ushtrime që është programi i njëjtë gjatë para sezonit, edhe kur ka çark të ushtrimeve, atëherë e kam më të qartë se kush ka mundet. Gjatë sezonit asnjëherë nuk aplikoj ushtrime ekipore me pesha, gjatë sezonit aplikohet punë individuale ose në grupe të vogla, por para sezonit preferohet. Ushtrimet korrektive janë pjesë e nxemjes, edhe këtu punoj me disa prej problemet kryesore që i kanë lojtarë. Pra thjesht e paramendoj si pjesë të nxemjes, edhe dua atyre që t'u amësoj nxemjen edhe ushtrimet bazike që i përdorin në nxemje. Edhe njëkohësisht dëshiroj ta shoh se si ata lojtarë po lëvizin vetë, edhe ta shoh, ja, pra këto janë disa prej ushtrimeve që i përdori para sezonit që janë pjesë të nxemjes. Edhe unë i jap theks të veçantë në aktivizimin e ijeve, aktivizimin e pelvikut, edhe ja po shikni prap, ja rëndësi të madhe aktivizimit të pjesës pelvike të lojtarve. Këtu po ashtu kemi të bëjmë edhe pak me aktivizim të muskujve të kofshës ose preponave, edhe njëkohësisht fleksibilitetit të gjujve. Diçka tjetër që bëj në fazën e parë është treningu isometrik. Treningu isometrik neve na lejon që të përmirësojmë angazhimin e njësive motorike. Pra ajo çka jemi në gjendje të bëjmë është që të përfshijmë sa më shumë muskuj në ushtrimet tona dhe njëkohësisht
të morim edhe tempën e sinjaleve që truri i dërgën tek muskujt, sa më shumë punojmë në trening izometrik. Ky trening duhet ditur është që varet prej këndit të ushtrimit, dhe ky trening ka rol edhe analgetik edhe kondicional për tetivat, pra edhe lehtëson dhimbjen edhe përmirëson kondicionin e tetivave dhe është super e rëndësishëm. Në dy javët e para të stërvitje, këto e në disa prej shembujve të treningut izometrik, pra varësisht prej këndeve, unë shumë e preferoj këtë ushtrim, për shkak se ky e forcon themrën e akilit tek secili lojtar, këto e në disa nga mjetet që i përdorim sa i përket treningut izometrik. Këto gjëra shumicën i kom marrë në një libër i cili quhet treningu tre fazor, të cilin u rekomandoj që ta lexoni. Këto janë disa gjëra që i përdorim tjetër, pra në trening izometrik, pra këtu punohet edhe në muskujt e poshtëm të barkut, edhe po e shihni se këtu kondi në cilin lojtari vendoset është shumë i rëndësishëm, po ashtu edhe kjo quhet qëndrimi i ndar ose qëndrimi i pjesëshëm. Edhe kjo është një tjetër lëvizje ansore, edhe është ushtrim shumë i mirë nëse dëshirojmë pra grupe të caktuara të muskujve të bëjmë. Kjo është po ashtu ushtrim tjetër i treningut izometrik të cilin e përdorim para ndeshjeve. Një aspekt tjetër i zhvillimit të forcës në të cilin nuk koncentrohem gjatë para sezoneve është pjesë është treningu ekscentrik. Çka është kjo? Kjo është që kur e dim fazën e kontraktimit të muskujve kur ata e thithin forcën. Pra, për shembull, nëse e mendojmë që duhet të ngadalsojmë para se të ndrojmë drejtimin, ose për shembull kur aterojmë pasi jemi shkëput, atër krejt këto janë pjesë ekscentrike të kontraktimit të muskujve, ose nëse ngarkojmë trupin shumë para se të kërcejmë në mënyrë që të kërcejmë atë shkëputëm i sa më lartë. Edhe kjo grafik është nga i treningu tre fazor të cilin e përmenda atë libri në ma herët. Edhe të shumë që sa ma i mreft, sa ma i ngarkuar të treningu ekscentrik, aq ma i sukseshëm do tjetë edhe rezultati. Po e shohim që ky trening është i rëndësishëm për parandalim të lëndimeve, por edhe për eksplodim, punohet në eksplozim, në forcë eksplozive të lojtarëve, pra e kemi përqindjen e fuqisë e kemi më të lartë, higher output. Po ashtu aty çka këtë pjesë punojmë edhe në fitness, edhe në dhomë pesha, por edhe në fushë të basketbollit. Edhe thjesht që këto janë shembuj të treningut ekscentrik, pra janë ushtrimet janë të thjeshta, sidomos gjatë fazës e parë, janë ushtrimet të thjeshta, mirë po duhet të kem progres të ushtrimeve grupore. Pra kjo është ulja në squad, ulja cuc edhe në bench, edhe lojtari e mbon një pesh me dur para gjoksit e ti, dhe këto më pas të njëjti ushtrim veç bëhet progresion, këtu bëhet squat me një këmbë edhe e mbajnë peshën po ashtu lartë, qëndrojnë 3 sekonda poshtë, edhe më pas të ndojnë që me levizjet shpejt, me levizjet eksplozive të ngritën lartë. E po shumë të ashtu peshat mbahen poshtë në të dyja durt, kërkohet 3 sekonda që të ngriten edhe më pa, të zbresin edhe për 1 sekund të ngriten me lëvizje më eksplozive. Kjo është po ashtu një ushtrim shumë i rëndësishëm për mu ekscentrik. Kjo na mundëson që të ushtrojmë kofshat në mënyrë të shkëlqyshme. Na mundëson trening të pjesëve të ndryshme të trupit. Kjo është trening ekscentrik për pjesën e epërme të trupit. Ja, kjo është një demonstrim i treningut ekscentrik
Por pjesën e epërme të trupit, edhe kjo ndihmon pak edhe në hipertrofinë, në rritje të masës së muskujve dhe dëshiroj që ta përdorim edhe këtë pjesë shumë në treningun ekscentrik. Kur hym në fush, këshiroj që të koncentrohëm në cilësinë e lëvizjeve edhe më pas në aftësinë për të stabilizuar. Pra ja, kemi një lojtari cili është duke punu në hapin e kryqëzuar, pra kjo nuk është lëvizje e vazhdueshme, por unë dëshiroj që ai në fazën e parë dhe fazën e dytë para sezonale të punojë në lëvizje të tillë dhe ta ketë hapin e kryqëzuar shumë të mirë. Edhe tjetë në gjendje që me njëherë të ndalet, pas ati hapi dhe të stabilizohet në pozitë. Ja, do të shikojmë edhe njëherë. Ja, po shini, hapi kryqëzuar dhe ndalim, hapi kryqëzuar dhe ndalje. Ta bëj të njëjtën gjë edhe me hap rëshqitës, pra në qëndrim basketbolistik. Edhe këtu komba e jashtme duhet të shtyj, kurse komba e brendshme duhet të stabilizohet, pra ja, po shini, komba e jashtme shtyjnë. Ajo, shka bëjmë këtu edhe pse ky lojtar nuk është shumë i shpejt. Punojmë pak në ushtrimet blokut ose të close-out-it edhe këtu kërkohet që të kemi sprint dhe më pas stabilizim të pozitës për kontestim ose close-out. Edhe në këto gjëra punoj gjatë fazës së parë. Ndeshja e parë përgatitore zhvillohet para 10 ditëve. Pra pas 10 ditëve trening nëse na kërkohet që para ditës së 10 të zhvillojmë ndeshje miqësore parasezonale, atëherë unë them që ne nuk jemi të gatshëm. Këto informata i ja jap krye trajnerit, pra duhet të kemi parasysh që në ndeshjen e parë të gjithë lojtarët ta ndajnë ngarkesën, nëse ka nevojë të kërkojmë më shumë timeouta ose edhe ti shkurtojmë çerekat në 8 minuta. Që ta kemi një ndeshje 32 minutëshe, edhe nga njëherë edhe nuk mojmë rezultat heqë. Për shkak se so herë e mbojmë rezultatin, lojtarët janë garus edhe ka njëherë e rrisin intensitetin ku nuk jemi shumë të gatshëm. Mirë po, nga njëherë trenerit mund t'i thoni thjesht ose t'i shkurtojnë çerekat në 8 minuta ose të mos mojnë rezultat. Në ndeshjen e parë, tash në fazën e dytë do të flasim për fazën e intensifikimit. Në këtë fazë e shohim prap java e tretë e treningut vazhdon të jetë trening me vëllim të lartë derisa rritet. Edhe intensiteti kurse që nga java e katërt bjen vëllimi edhe rritet intensiteti, pra në këtë javë kemi më pak ditë kur kemi dy herë trening në ditë. Pra shkojmë duke e zvoglu vëllimin, kemi ma pak dit me ka 2 trenin nga dit, por e ngrisim intensitetin në përmjet basketbolit, pra luim shumë 5-5, luim small-sided game, edhe zhvillojm edhe situatat të ndryshme 5-5, edhe mund kemi edhe ndeshjet shkurta kështu në fund të treningut 5-5, propozojmë që vazhdojmë të kemi shumë trening me pesha. Janë 4 ose 3 treninga në javë, treningut kondicional janë shumë të ulta. Treningat e basketbolit janë 3 në javën e 3 dhe 4 në javën e 4. Kemi vazhdojmë të mbajmë edhe trening individual, kurse rritet numri i ndeshjeve. Ditët kur i kemi 2 treninga në ditë, pra janë 2 ditë në javën e 3 dhe 1 ditë në ditën e 4. Në këtë fazë kemi theksin të kondicioni anaerobe, dhe këtu kondicioni është specifik, pra punojmë shumë në ndrim të drejtimit të vrapimit, dhe na duhet të koncentruemi në pjesën anaerobe, atër punojmë pak në agilitet, punojmë në aktivizim neuromuskular, për shembull në ushtrime me shkallë ose ushtrime pliometrike, po kryesisht koncentrohemi në atërim, në rënjen tërk, dhe punë me intervale, por jo me ngarkesat larta, edhe shkojmë duke rritë kohën në parket për lojtarë që i kemi startera. Gjërat që na duhen është që të punojmë në përshpejtim, por edhe në ngadalësim. Edhe në ngadalësim duhet të punojmë, më pas edhe në shkëputje dhe në levizje anësore. Se i përket kondicionit specifik aerob, po sa shërisht për lojtarët e cilë nuk kanë shumë minuta
gjatë ndeshjes, atëri përdojmë metodat e treningut individual, pra kemi shumë ndrim të drejtimit, si o di është change of direction, ndrim i drejtimit, edhe punojmë edhe në trening të intensitetit të lartë, 3-5 minuta aktivitet i vazhdueshëm. Mirë po kërkojmë që një me një të jetë përpjestimi i punës me pushime dhe i bojmë 3-6 seria të këti treningu. Kjo është trening aerob specifik, ja e shuim ushtrimin, pra është në ngjashme 3-5 minuta në këtë mënyrë bëhet punë vazhdueshme dhe më pas një me një është raporti punë pushim edhe 3-6 seria. Treningu anaerob specifik duhet të arrijet nëpërmjet treningut me intervale e ky na mundson që të kemi intensitet shumë të lartë të punës edhe na duhet që ta ndajmë punën në më shumë ushtrime. Sa më shumë i afrohemi ndeshjes dhe fillimit të sezonit, atëherë duhet ta ndajmë raportin e punës me pushimit 1-3, 1-4, por nëse e përdorim vazhdimisht 1-1, atëherë mund të vi deri tek mbi ngarkesa e lojtarëve. Disa këto janë kamikazet, pra janë disa forma të kamikazeve, mund t'i përdorim nga 30 sekonda ose me nga 25 sekonda. Intervalet e shkurta janë 1-1, kurse në intervalet e sprintit, kjo është kamikazi klasik, të cilin e përdorim për të arritë kondicionit e klojtarët, edhe po shohim që këtu ka shumë ndryshime të drejtimit, ka shumë levizje të kryqëzuara në këtë ushtrim. Kjo është një ushtrim tjetër anaerob. Këtu përpjestimi i punës me pushim duhet jetë 1-5 ose 1-6, po edhe 1-10. Edhe këtu intensiteti është ekstrem i lartë, kemi shumë ndryshim të drejtimit, kemi sprinta, edhe kërkojmë nga lojtarët tonë që të mbajnë qëndrim të ulët, edhe ka shumë hapa kryqëzues, edhe unë zakonisht i përdori këto ushtrime ka hundi i nxemjeve në fazën e dytë të treningut parasezonal. Atëherë mund të kombinojmë të gjitha këto gjëra edhe të punojmë në ushtrime specifike për agilitet. Po shohim këtu çka jemi duke bërë në hap të kryqëzuar, prapë duke u koncentru në punë të vazhdueshme, edhe mund të përdorim edhe ushtrime për close-out ose ushtrime zigzag, edhe ushtrimet të sprintit, pranimit topit dhe shutit. Diçka tjetër që dëshirojmë të koncentruemi është zhvillimi maksimal i fuqis, edhe atë cilat janë disa prej metodave. Metodet janë metodi i koncentrimit dhe metodi dinamik. Këto janë prapë diçka nga librat të cilën e komon, nga libri treningut trefazor, pra dëshirojmë të punojmë në koordinimin intramuskulor dhe dëshirojmë të punojmë edhe në sinkronizim. Janë tri faza të kontraktimit muskulor edhe dëshirojmë që të punojmë në të gjitha këto trija. Ajo që kërkojmë nga lojtarët tonë është që të prodhojnë sasinë më të madhe të forcës për sasinë më të vogël të kohës. Këto janë disa nga gjërat që i përdori për zhvillim të forcës. Kjo është ushtrimin e cilat përdoret për eksplozivitet. Edhe kjo është lëvizje eksplozive ansore, edhe punohet edhe në stabilitet ansor, edhe këtu i vijet theks edhe ndryshimeve të drejtimit gjatë lëvizjes. Kjo është tjetër lëvizje ansore që bëhet në mënyrë eksplozive. Diçka tjetër që përdorim tempon e zhvillimit të forcës është treningu kompleks. Pra atër hyj në fush dhe tentoj që ta imitoj levizjen e njejt të forcës të ngjashme me levizjen e basketbolit që ndodhë në ndeshje. Pra këtu e me njerë pas skuadit të ndonë me këmë kërkohet që të shkohet në sprint, edhe këtu me njerë pra njejta gjë është kërkohet që
të niset dhe lojtari të bëj disa shkëputje, disa kërcime. Një mënyrë tjetër për ta zhvillu tempën e zhvillimit forces janë edhe hedhjet, pra hedhjet. Hedhjet janë të formave shumë të ndryshme, kjo është veç një shembull i parë. Që që lojtari është në gjunjë, pra edhe ai po koncentruat në zgjatje të ijeve. Edhe unë kërkoj që zgjatja ijeve të rezultoj me edhe me përmesim të eksplozivitetit, kurse treningu specifik ekscentrik është që duhet që lojtarve të ju rritët aftësia absorbuse, pra që kur të binë në to, kur të aterojnë, janë në gjendje ta kontrollojnë, aterimin edhe ta mund të përdorin më pas atë forcë në fushën e tjetër, është përdorimi i litarit me rezistencë, edhe faza e pare e slajdit, faza e pare e rëshqitjes, ka rezistencë litarit aty, edhe kërkojnë ma shumë forcë, edhe më pas faza e dytë është kura i kthehet, ajo është ma e letë, pra ideja është që kërkohet nga litari që të punoj në intensitet të ndryshëm, është për ta absorbu forcën, janë një shembull tjetër, se si dëshiroj që lojtarë të punojnë, pra po shihni lëviz me rezistencë dhe më pas kur kthehet në qëndrim, atë shkon rezistenca shkon të uzvoglu, po ajë duhet të di të absorbëj forcën, të absorbëj inercionin. Edhe kjo është i njëjti trening, po shihni që në fund punon me hap të kryqëzuar, pra punot me hap të kryqëzuar e ka lëvizin më të lehtë pa rezistencë, por kjo i mundëson që të arrijë shpejtësimat më dha. Edhe kur shkon shpejtësimat më dha e ka pak më të vështirë që të absorbëj edhe të kontrolloj hapat final. Kjo është një tjetër ushtrim, këtu kërkojnë nga lojtarët që të vjen në close out, pra në ushtrim të kontestimit, në përmjet situatës kur është shumë më i shpejt për shkak se shtyhet nga litari me rezistencë, por e ka shumë më vështirë ta kontrolloj trupin e tij edhe ta absorboj forcën, kështu që është mirë që të punohet në kontroll të muskujve ose në kontroll të ndaljes. Po ashtu punojmë shumë në agilitet. Agiliteti është një prej qëllimeve kryesore të fazës së dytë, intensiteti është shumë i lartë. Kemi shumë ndryshime të drejtimit dhe tani pasi kemi punu 4 javë, atëherë tash jemi të gatshëm që të kemi absorbim të forcës edhe mund të kemi ushtrime jo reaktive si ky që po e shihni tani. Apo shihni këtu nuk ka nevojë të reagoj me ndonjë stimul të jashtëm ose ndonjë mjet të jashtë, por mund të kemi edhe ushtrime reaktive ja këtu me kjo ushtrimi mirror ose pasqyrja. Që është ushtrimi shkëlqyeshëm ku lojtari duhet të përsëris lëvizjet, edhe këtu thjesht duhet të punohet në reaksion. Faza e tretë është faza finale e ushtrimeve, këtu të shirojmë që të ambojmë intensitetin shumë lartë, por vëllimi duhet të jetë shumë i ulët, pra po shihni që shkojnë duke rënë numrat e one more conditioning session during week 5. Treningave me pesha edhe numri i ditëve me nga 2 treninga në ditë. Mirë po shkon duke u rrit numri i stërviteve të basketbollit, numri i ndeshjeve para sezonale dhe numri i treningave individual. Just one during week 5 and that the last 2-a-day that we have usually during this season. Conditioning. Pra kondicioni vjen nga basketbolli. Çka mund të ndrojmë për të arritë numrin e lojtarëve në kondicion, pra duhet të dimë numrin e lojtarëve. Më pas duhet ta kemi dimensionet e fushës, përpjestimin e punës me pushim, më pas nivelin e mbrojtjes, inkurajimin dhe modifikimet e rregullave të cilat mund t'ju bën. Numri i lojtarëve duhet ta dim nëpërmjet hulumtimeve që ushtrimet me
ma të kërkua me kërkesat ma mdoja fiziologike në ushtrimet 1-1 ose 2-2, përshka këse aty ka edhe taj ma shumë të asitit laktike edhe trahuna ma mdoja të zemrës, në ushtrimet 3-3 ose 4-4 janë ushtrimet e cilat janë të ngjashme me situata që ndodhin në fush, pra që ndodhin në fush në lojës. Nëse bëjmë trening ose ushtrime në fush të plot, atër do të kemi shumë distancë, vrapim në distanca ma të mëdha, edhe aty kemi ma shumë për shpejtim, edhe tempo ma të lartë të zemrës, për nëse ushtrojmë në gjysmë fushë, atër kemi ma shumë ndryshime të drejtimit edhe stres ma të madhë të muskujve. Saj për ketë përpjestimit nërmjet punës edhe pushimit, ajo është nërmjet 1-3 dhe 1-4, edhe duke e ditë, këtë përpjestim duhet i përgatisim ushtrimet. Si mund të modifikojmë rregullat, modifikimet e rregullave atë të lejojmë kontakt pak më intenziv, kontakt pak më të fortë, që të arrisim intensitetin, mund të bëjmë ndeshje pa gjujtje të lira, pa timeouta, mund të bëjmë pa rivënje të topit nga fundi ose nga anash, edhe mund të shtim më shumë sprinta ose sprinta shtesë pas shënimit të një koshi. Edhe në vend që ti basketbolistët tonë ti mbushim kondicion me intensitet të treningu të lartë, edhe pse mund të arrijet ndoshta intensiteti i njëjtë edhe të arrijet përmirësimet e njëjtë asaj për ketë kondicionit aerob, basketbolistët tonë kanë qefë që këto në përmjet basketbolit i arrin këto gjëra dhe jo në përmjet aktiviteteve në sport e tjera. Kështu që ata duhet të kenë kondicion specifik për basketbol e jo për atletikos e sport e tjera. Se cili lojtar e ka programin e vetë individual, tash këtu nuk punoj me programe ekipore për ngritje të peshave, por thjesht kom grupe të vogla, zakonisht 4, 5 ose asnjëherë më shumë se 6 lojtar në grupe kur e kemi punën me pesha, se cili lojtar e ka programin e vetë individual edhe punojmë në iPodin tim të cilin unë e moj në fitness edhe se cili për ty në hin në iPod edhe e merë downloadon programin e vetë edhe kështu është paka shumë se si duket një programi punës me pesha, pra dy ushtrime të cilat bën për pjesën e hapër me trupit, dy ushtrime për pjesën e poshtme edhe dy ushtrime për pjesën e mesme të trupit edhe se cili ushtrim bëhet specifik për lojtar të caktuar. Gjatë fazës së tretë i zhvillojmë 2 ose 3 ndeshje në Izrael, po ashtu luhet edhe kupa e shtetit. E kjo është gorë parasezonale. Edhe dikush mund të thotë se kjo nuk është shumë e rëndësishme sepse është parasezonale, por do keni në Izrael shikojeni finalen e kupës së shtetit edhe shihni akoran si apo jo. Kjo është një foto nga finalja që e kemi luajtur sezonin e kaluar edhe kemi shënuar fitore ndaj Maccabi Tel Avivit edhe kjo ka qenë shumë e rëndësishme për ne, pra ne duhet të dim që jemi të gatshëm për ndeshjen e kupës së shtetit. Do ta kemi orarin e njëjtë edhe brenda sezonit, pra zakonisht i përdorim ditët pak më të gjata, pra kështu duket orari jo në ora 12 mbrin lojtarët, ka ora 12:15 fillon puna me pesha edhe punë individuale ose terapi, në ora 1 fillon video, në ora 1:15 fillon treningu i basketbolit, në 2 gjysme punë kemi prap punë individuale ose shut edhe prej 3-4-5 kemi trajtim ose rekuperim. Sa e përket rekuperimit, duhet ju them disa fjalë, pra kërcimet, sprintet edhe nga dalsimet mund t'i dëmtojnë muskujt. Edhe këto dëmtime zakonisht përcillen me dëmtim të ose kërcimit ose të sprintit. Edhe duhet të kemi parasysh kur flasim për rekuperim, duhet të zgjedhim metodën e duhur për rekuperim. Pra, të gjitha këto
Trening, stërvitje, exercise induced muscle damage, që është dëmtimi muskujve gjatë treningut, shkakton inflamacion të muskujve, edhe ky është i domosdoshëm që të ketë, që të jetë pjesë e treningut tonë, për rekuperimin të përdorim shumë metoda, është terapia me ujë të ftohtë. Një prej tyre është shumë e mirë, por e mund të ndikojnë në adaptim. Për shembull, zvogëlohet 1-2% pas 5 javëve adaptimi i forcës. Po ashtu disa prej hormoneve qarkulluese zvogëlohen. Zvogëlohet edhe qarkullimi i gjakut, mirë, po përmirësohet aktiviteti i sistemit nervor parasimpatik. Përmirësohet mirëqenia e lojtarit, pra nëse qëllimi i njerëzve ta që ta rrisim fuqin, që ta rrisim forcën, atëherë mund ta përdorim terapinë me ujë të ftohtë. Mirë, po i ka edhe anë të veta negative. Për shembull, unë gjithnjë gjatë sezonit e përdori terapinë me ujë të ftohtë, për shkak se aty nuk po kërkojmë adaptim. Mirë, po para sezonit nuk e përdori ujë ftohtë, e përdori këtë rolin, pra rolli nuk krym punë se ka ejtje, mirë, po mund ta përmirësoj rekuperimin, sidomos kur po kërkojmë SSI or strength shortening cycle, pra shkurtimin e ciklit të fuqisë. Pra jemi ka fundi i prezentimit, e di që kam dhënë shumë të dhëna dhe shumë informata, por merrni me kalajlëk. Kjo është veç pjesa para sezonale. Kjo është bibliografia që e kam përdur për gjatë sezonit. Këto janë kontaktet e mija. Jam shumë aktiv në Instagram, pak ma pak aktiv në Twitter. Dhe nëse dërshironi që të me dërgoni ndonjë mesazh, thjesht me dërgoni dhe do të tentoj që t'ju përgjigjim të gjithve. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju dëshiroj sukses në pjesën para sezonale.